Shqetësimin e kam se mund të dëmtohet procesët, të banohen, për faktin se në vend si jetëm, ma shumë për para ne mirëmi shumë e njeri tjetërin, e energjin shumë e hargjojmë në rejtje e cila nga njëherë nuk dhjetë ku e ka atë shumë burim dhe i njeri tjetër, në faktin kur kemi me cindra masakra, krejt tuka e Kosovës është e mbutë shërë me masakra dhe jema është tishtër. Gëvendin e Kosovës për 5 vite sa kam qenon. Ma shumë është folur kundër njeri tjetërit, shumë ma shumë. Një iniciativë cilën e kam pasur para 6-7 muajve është po të vise është venitur në kuptimin nga këto inate për arsye se s'ka pas ndonjë dëshirë, edhe pse ajo kur nuk do të ndalë. Po ju s'jeni ndalë në... Jo, si kam dërmend, mund ndalë për arsye se unë jam vetëm duke bërë beprime, ka atë shumë argumente. Ne shumicën e masakrave serbe i kemi dokumentuara që janë bërë nga njësit ushtarake dhe policore serbe dhe ka dokumente serbe. Teksa Kosova balavaqohet me një sfidë që e ka emrin gjykatë speciale, një sfidë që shqetson shumë kënd në opinionin publik, qoftë për krasi juaj politikisht ose qoftë jo, por gjithsesi shqetësohet. Nga ana tjetër, Serbia përdit, zoti Veseli, mohon krimet cilat i ka bërë ajo. Kështu vepron presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kështu vepron një njeri i cili thirret se i qëndron krye një zyre të ashtu quajtur për Kosovën dhe gjithë pjesa tjetër e nomenklaturës në Beograd. Këtë e bën me reçakun, një element që është njohur nga e gjithë bota demokratike dhe që i ka kthyer vëmendjen tek lufta në Kosovë. Si e shihni këtë situatë? Nuk është edhe një herë po ripërsëri, nuk është çështja çfarë bën Vučići ose Gjurici. Çfarë bëjmë ne? Momentin kur mohohet masakra e reçakut, zyrtarët tanë takohen me Gjurici. Cila është mençuria e tyre në Tiranë? Ironia e fatit, Vučići e mohon një masakr të rënd, një nga masakrat e rënda, në Kosovë njerë që të takon si pat keq. Thjesht, gjersa ndoshta me njerë tjetër në sërë kanë mu taku. As Tirana, as Beligrad. Do të thotë, aje që farë duhet të thënë, nuk o problemi i Vučići që farë bënë edhe i Gjuricit. Ata në momentin kër ne jemi të pikur, edhe serios, e bëjmë para përgjësis, ata do të ndin peshen e përgjësis si shtetë. Për faktin se krimet cilat janë kryer në Kosovë, nuk janë krime spontane, nuk janë krime të kryera pa organizim dhe pa paramendim.